dashurmisht tani u shkua që ta kemi bisedën e parë në studio. Sot kam kënaqësin ta pres një këngëtare e cila prej dekadash është pjesë e skenës muzikore shqiptare, por pavarësisht kësaj, ajo veç po shkon duke urinuar. Paraqitjet e saj televizive nuk janë të shpeshta dhe për këtë kam kënaqësin ta pres në studio. Zonja dhe zotrin, Mimoza Mustafa. Mirë se na erdhe e dashur, kënaqësi e madhe të takohemi, më në fund po takohemi, ë? Po, më në fund. Që sa e sa kohë duke u dëgju? Po, është kënaqësi që jam në emisionin tënd, sepse edhe të shmaj shumë. Faleminderit shumë, realisht edhe unë, edhe që është e vërteta nuk po muj me t'i nda sytë, unë nuk e di që ka jetu bo, po qysh pja del, me mbajt vetë deri në këtë pikë nuk e di. Pa, i me të thanë të drejten, këtë pytje shumë shpesh ma shtrojnë, po, unë mendoj që, ju mendoj, po është edhe genetike, edhe pse nuk mirem shumë me fitness. Normalisht në ushqim, kom kujdes, si çdo njeri tash. Kështu që, me ju falimderu Zotit. U bën vite në skenë, unë e thash, por pavarësisht kësaj duke si kur vitet nuk i ndjen fare, nëse bëjmë krahasime, Mimoza mbetet e njejtë, duke si në të njëzetat, apo të ngatrojnë shpesh me vajzën? Jo, njëzetat s'kisha thonë, jo. Unë nuk e di që ka mundemi me pas dalim në të dyja, realisht, Mimoz, duke shumë e ri. Faleminderit, po nuk mendoj ashtu, vitet e bojnë të vetën, është e rëndësishme që vërtet gruaja mu mbajt, edhe pse këtu tek ne është pak një, sa ti bën 20 vite, atëre ti nuk ke nevoj me mbajt vetën, bile ka qenë një programi mëngjesit ku edhe është bo një sondazh, edhe e pash që mbi 50% mendojnë që gruaja mbi moshën 20 vjeqare nuk duhet me mbajt vetë vetën. A bashkë atëherë duhet me e fillu masë shumë të përgjësit, se për ndryshe në moshën më të hershme e ke vetat shkëlqimin që ta jep mosha? Rinia është vetë e bukur, pra vetëm rinia kur jeri është vetë e bukur, mirë po kur fillon, me pas një mosh atëherë ti duesh edhe ma shumë më mbajt, edhe ma shumë me uvesh, edhe me pas kujdes si po paraqitesh, jo vetëm nëse e person publik, po pavarësisht a je gru, je femër, jom kunder asaj, une prej ati sondajit beso thash, nuk di që shpo mendojnë kështu, pak shqetsuse. As me cilat gru e kam bu. Adin edhe ka raste edhe komentet i kemi prej grave negative, shumë ma shumë se prej gjinis mashkullore, kjo pak është shqetsuse. Është e vërtet, në fakt. Mimoza, që janë të djela zakonisht për ty? Me të thanë të drejten, kur i kam pas të mitë e vegjel, të djelat, nuk i kemi kalu në shtëpe, kemi qysh se gjatë javës punë, kemi kalu në dështëta ma pak kome ta, ose kanë qenë në kopsht në shkollë, edhe të djelen, jemi mundu që të dalim diku, të thtojmë diku. Ta është të drejten me thonë në shtëpje dhe të mërzitshme. Kështu që ma mirë kër i ke fëmijët e vegjel. Është ma interesant. Se përthu, ta është pëse nuk fëmijët, po i kanë qefet e veta besoj, po dalin për vete. Ata dalin për vete. Po ta është edhe të shfrydzoje me shkumbinin për vete në tonë, për qefin tënë. Plus ma të lirë, s'keni qenë kur ma të lirë. Ashtu është, po s'po di, rrimë shpe. Ndo shta dhe dalim mirë, po shkurt, një kodë shkurt dhe këthehem. Adelina, beso që kur të rritën thmit, është pak edhe ma fështirë. Krejtë të thonë të njëjtë në gjokë, pëse me Mimoza me ndonë kështo? Sepse, kur janë të vegjël, ti i ke me vete. Kudo që të shkanë, ti i ke me vete. Dhe ata nuk i pytë thmitja po vjena, s'po vjena, po dona. Vendos ti për ta. Ti vendosë për ta, ndërsa tash, ata i kanë rrugët e veta edhe gjithmon e ki mendjen ku janë, qka po bojnë, ose të thrasin, të marin telefon, të smitemi janë shumë të lidhën me mu,
edhe kështu që është më vështirë se të hapet mendja. Po Mimoz, a e ke kriju ti këtë vazhmëri të fëmijëve ndaj teje, në idenë që jeni nën shumë e përkushtuar për ta, një gru shumë e përkushtuar për familjen, për shtëpinë dhe gjithçka tjetër? Është e vërtet, Adelin, që po. Shumë herë i thon vetvetes a kum gabu. Mirë po, unë mendoj që s'kom gabu, shumë herë thëm që nuk kom gabu, se ndo njerë lodhësh, është normale. Edhe thëm që ma mirë është thmit me qenë afer meje, diri sa kanë ata nevoj, se nuk jam një nalë posesive, që mendoj që une duhet në stop ata me ju nejt ofër edhe ata kur s'ka nevoj, sepse ata janë të rinj, kanë jetën e vetë, mirë po, është shumë mirë nëse ata kur ka nevoj, me të drejtu shumë lehtë, mosë, se ka prind që e manë... Me di që e atë për ta, në çdo rrethon të mundshme. Po, ka prind që e manë një autoritet, kështu edhe, ndoshta edhe nuk donë me hi, edhe mu marë shumë me thmi, mirë po për mu është knatësi, kur thmit me mu flasin si vajza, si djali, edhe djali tash është 17 vjeqar, flasin si me shoqe. Edhe më drejtojnë për gjdo gja që atyne i nevojitët, si për mirë, si për ketë. Thmit realisht tash jënë rritë, po së ka qenë problemi mos me mbojt karjerën që shëke mbojt të për 20 vjetë, me rritë thmit, sepse fundit, ata ty të kanë kërku, dhe kur kanë ronë gjumë, edhe ty të kanë kërku në momentet të tyre kritike. E vërtet se thmit normalisht që e kërkojnë nanën, nana është ajo që është personi i parë, normalisht është edhe lidhja e parë me nanën, kështu që, pa di se tash në kohën e fundit, po isha çiftet e reja që duajnë minda punët edhe angazhimin edhe rreth fëmijëve, ajo është shumë mirë kur punojnë të dy palët, mirë po, unë ja kom dalë, është pak e vështirë, sidomos kur ka qenë Rozapa e vogël, unë kam pasë shumë angazhime në muzikë, më ramje, ka qenë pak e vështirë se kur e lënë të thmi unë e vogël mërzitësh edhe vetë, mërzitët edhe ajë, ose qanë, ose mërzitësh edhe vetë, mirë po sende që te i kaluan. Po a janë pikat e dobet e jotja fëmijët? Po, janë. Sepse një pik e dobet e jotë, Jana ka dërguar një letër si befasi për këto emision. Dhe të ftoj ta dëgjosh, dhe nga kjo letër kuptojmë shumë për ty realisht, për te jasaj që ne dim ose për te jasaj që kish faq të kë publiku për krejt këto vite. Thot, nëna ime, shpesh më thoni njerëzit sa e ke nanën e bukur. Në dhinë të mirë, falenderohësha, për nuk mund t'ja u shpjegoja se cilit që ajo bukuri ishte vetëm një pjesë e vogël e krenarisime për ty, nan e dashur. Vyrtytet e tua më të mëdha janë të thella, janë thellë të fshehura dhe nuk ekspozohen aq shumë para opinionit. Thua se i ke ruajtur vetëm për neve që na do më së shumti. Që nga mosha 6 vjeqe e kam ditur që sporti do t'jetë jeta ime. Nuk e qenë nga ta prinder që thonë shkolla mësë pari, pas taj dëshirat, për kundrazi, ëndrat e mija u bën rrugë për të cilën familia jonë u bëhe gatshme të sakrifikoj. Gjdo gjë. Orët private për mësime shkollore, ushtrimet në klubet më të mira kosovare, trajnerët më të mirë profesional, transporti ku do dhe kur do herë, më ke inkurajuar me gjdo fjalë e veprim. Tani që jam pak më i pjekur, e di shumë mirë sa mund kanë kërkuar ushtrimet e mija speciale, robat e mija sportive të larën në gjdo kohë e shpesh më duheshin nga tre palë në ditë. Shpesh i gjuaja në mes të dhomës nga mungesa e kohës, kur nuk më ke bërtit, kur nuk u nervozove, gjithë një tolerove dhe gjithë mund ishe në anën time pa kushtime dhe me besim shumë të madhë në rrugën time drejt suksesit. Shpesh flasim për shpinën e fort, që e ka dikosh, duke ju referuar pasurisë të dikujt, pozitës apo lidhjeve. Nana ime e dashur, ti e shpina më e fort, që ka mundur të dëshiroj një djalë si unë. Je kala e fort, rrethmeje që më mbronë në gjdo moment, je erë
e fort që fryn mbi shpatullat e mia, mi hap krahët, kudo. Je rënë shumë e thellë që më mban stabil mbi këtë tokë. Je një armat e tërë që ruan familjen tonë nga të gjitha goditjet e jashtme. Të gjithë që më thonë e keno anën e bukur, leta dinë që pas kësaj bukurie fshihet një shkëmb. Një grua e madhe, nana ime, Mimoza. Dhe një ditë, kur të arrij suksesin që dëshiroj, falënderimet më të mëdha do të jenë të drejtuara ka ajo. Të dua. Zemre. Sakrifica që ja ka vlejt, Mimoza. Po, ja ka vlejt, bëjkeni është një djallë shumë i mirë. Jo që është djallë jemë, une deri tash smit e mi nuk i kom ljavdu. Mirë po tash kure kanë boni mosh, vajza njësë të sa vjeqe, bëjkeni 17 vjetë, e sheh karakterin e tyre, edhe pse fëmijët njeri u lindë me karakter të vetin, mirë po bëjkeni është një djallë zotri, muj me të thonë. Nuk më ka idhnu, ka qenë gjithmonë shumë i sjellshëm, për kundër që është djallë, më ndi ka qenë, është mjaft i ngarkum, me sport, me shkollë, është e vërtet që ai ka të shumë e donë sportin që unë normalisht që e pës edhe për mësime, edhe për shkollë, mirë po unë e di që prioritet për te është futbolli. Edhe asë një moment nuk e ngarkoj, sepse ajo është i qartë. Ai tregon qka donë, edhe kështu që unë e mirë kuptoj. Për qëfar të emocionoj më shumë në këtë letër, që ishte plot dashuri dhe admirem? Plot dashuri është e vërtet më emocionoj që është e vërtet që unë e jom një farë shkombi për familjen time. Përsi për faktikisht, normalisht që edhe shkumbini është taj mirë, po edhe shkumbini drejtohet të unë edhe asgjë nuk bon pa më konsultu, pa edhe anë unë mendimin tem, që shmija bo edhe rrëth mive, do shta edhe rrëth punës, e kështu që normalisht me emocionun krejt fjallët e bëjkenit, edhe po edhe më gëzun, më gëzun. Sepse është mirë njohës mbi të. Po, që është mirë njohës, është e vërtet atë uteshat sportive kur vinë. A denë mirë, po, unë i bëjë me shumë dashuri, edhe me shumë qef, edhe për fëmijët e vetë, asë një nonë nuk duhet me qenë e paljotëshme. Është e vërtet në fakt. Por e paljotëshme ke qenë edhe për gjithë familjen tënde, sepse ti gëzoj një raport shumë të mirë edhe me familjen tënde, jo familjen që e kryove pasi u rrite, por me nanën, ke gëzuar raport shumë të mirë edhe me babën, madje baba është larguar nga kjo jetë. Ka ndodhë në një mënyrë ndoshta që nuk e keni paramendu asë njëri prej josh? Është e vërtet, babi ka ndru jetë para luftës. Unë isha në Shqipëri, në festivalin e radio-televizionit shqiptar, edhe atje më thyrën edhe më lajmërun që i babi ka vdekë. Vërtet ka qenë shumë e rëndë, te për e rëndë, kur nuk je këtu, sepse në atë kohë Shqipëria ishte shumë ljarkë. Jo vetëm me orë, po mu më lajmërun diku në orën 6 pas dite, dhe nuk, policia nuk lejoj, ke atëret në orën 6, dilëshim në Tiranë, qytet në orën 6, në mbyllëshim në hotel. Edhe ata nuk lejun që unë me unisë për Kosovë, se ishte rrezik. Edhe ishte shumë e vështirë gjatë krejt natës, derin 5 mëngjes, me pritë për me unisë për Prishtinë. Edhe ka qenë shumë e vështirë për mu, edhe kom bri në varem, edhe kam qenë shtatë zonë në Rozafën. Pra e kumë përjetu mjaftë. Emocionet të dyfeshta, sepse gjatë shtatë zonë, dhjetë gratë që kanë emocionet. Edhe a i ka qenë në mosh, tash është mosh
Nuk është moshe vjetër, 56 vjeqarë me vdek. Së miri në moshë që është të vjetër. Ka pas një smundje mjaftë të fështirë Parkinsonin, edhe kështu që në alja shumë herët. Po, largimi ti herët nga kjo jetë, a e bëri që lidhja me nanën me u fërcu halama shumë, në idenë e kujdesit, në idenë me mbajt familjen e bashkume, sepse një prej shtyllave të familjes veç iku. Po, e vërtet, po, normalisht që e ka bo, se dhe mami ishte mjaftë e re, 20 sa vjeqare, edhe kështu që sot vjen keq, sa mërzitër, sa ka vdek prindi është pra një pjese e trupit që ti e ki mango, po normalisht që t'vjen keq edhe për mamin se ishte mjaftë e re, edhe për vllaznit se ishin njeni i vegjël, tjetri 18 vjeqar, kështu që unë edhe motra ishim ma të mdhaja, unë i kësha 24 vjetë, po diqyshë u mërzitëshe për krejt familjen. Po kuptan, adin, sa për babin që ka shku, sa për edhe të tjerët. Mimoza e di që je mundu gjithmonë me imbaj disa gjera shumë private, por ne sot i kemi thyër rrëndë atë pak, dhe kemi edhe një letër tjetër që të është dërguar ty. Falim derit. Mimoza e dashur, që në fëmiri ke qenë vajzë shumë e ndjeshme dhe ke dashtë shumë muzikën moderne të kohës. Të kam vajzën e dytë dhe përdalim nga pranvera. Motra jote më e madhe, gjithmonë ke qenë më e tërhequr, por shumë kurështare. Pranvera ka qenë më impulsive. Kam qenë ndoshta rigoroze me ty pranverën dhe vlezrit e tu, Ilirin dhe Kurabin, por kam dashtë që të jeni fëmi me edukatë. Respekt për më të vjetrit, familjen dhe shoqrin. Më kujtohet lidhja jote me gjyshën tënde Oka, me nënën e babaj tëndë. Ke qene vogël dhe shkuarja e saj nga kjo botë të pat lënduar shumë. Me kalimin e viteve fillove të merresh me muzikën dhe isha shumë e lumtur për ty, ndjeja gëzim në secilin projekt tëndin. Ke pas një fat të mirë me shkumbinin, që të kam bështetur në se cilin hap dhe moment të jetës tënde. Je një nën shumë e mirë, shëmbullore, e shoh kujdesin dhe përkushtimin tënë që e ke që nga lindja Rozafës në kohë lufte në vitin 1999 dhe bojkenit të bukur e të mirë që lindin në Liri në Shkup në vitin 2007. Shumë je e përkushtuar dhe jam krenare me ty, gjithmonë. Mos të haroj edhe kujdesin për mua, pa marë parasysh angazhimet e tua dhe punët që ke, nuk ka rënd që së paku një herë të bësh një telefonat ose një vizit. E bën në gjithë të po. Të do mami shumë, e pa që jetën e lumtur dhe familjen ashtu si e ke zemrën dhe shpirtin e barë. Me shumë dashuri, Kadrije Mustafa. Në ka thyrë akulli, në ka dërguar një letër. Është e vërtet që unë kam qenë e lidhur me gjyshen shumë. Kom qenë ndoshta diku 5 vjeqe ose 6 kërë ka pëdek, mirë po e kujtoj. E kujtoj se unë kam flejt me gjyshen, më thëjke mami kërë më ka thirë me shku të gjyshja tjetër, e kisha gjyshen tjetër në Perizaj, unë nuk kom dasht. Pra, diri sa ka qenë gjyshja, Oka e shpis, une nuk kom dasht, betë me gjyshen kom qenë. E kështu që më kujtohet ajo është shumë e quditshme, qyshë më kujtohet kur unë një mëngjes e kom zgju edhe e nuk është zgju. Edhe më kujtohet kur i kum thonë, Oka po zgjohësh, edhe që kjo më kujtohet edhe më ndi vetë më kujtohet në dhomë të ditës, në cep të mështë,
ka uqit kështu si e mërziton, edhe ka që ma shumë kur gjosë më kujtohet. Ke qenë aty kur Oka ka vdekur? Po, unë kam qenë. Ke provu me zgju, pa e ditur që nuk është në jetë? Edhe ajo nuk u zgju, edhe këtu i kom, beso Adelina i kom në mendje, mu kanë regjistru. Dhe dërisoj përmendë dhe nëna në këtë letër, unë besoj që duhet të ke qenë një periudhë shumë e rëndësishme në jetën tënde. Shumë e rëndësishme, kështu që pastaj normalisht më kanë tregu, unë e kom pas një gjyshe shumë të mirë, një gru shumë, zonë që krejt Prishtina litë, Prishtina e ka njoftë dhe gjithmonë kom hasën fjallë shumë të mira për te. Edhe me të thanë drejten, qaqë fjallë të mira, qaqë ka qenë një gru e mirë që une bërtetën burna që jo mbesa e saj. Nanën, tjetër për e shuhejmë nanën. Pavarësisht në mosh, mi moza duket shumë e bukur, për më duket si kur e ke trashëguar bukurinë e saj. Tash, une nuk dija i kumë gjasë, se kjo mami ka qenë një gru shumë e bukur, dhe me sy të kaltërt, e me molza, alo i ka molza të bire. Shijet. Po, kështu që unë mendoj që mami është ma e bukur, se unë, se ne vajzat, din. Nuk e di, mu nduket bukurie të rashëguar, se se unë t'i dash komplimentet e mija në fillim që të përgëzoj jashtëzakonisht për mënyrën se si duke çdo herë. Por edhe mami e konfirmoj që je një grua shumë e përkushtuar për familje. Po, mami. Po të shumë e rëndësishme me vizitu, edhe me kalu kohë me të, me telefonu, sepse po flasim për një kohë mi moza që ka humbur, ndoshta kjo ana njerëzore njerëzve, si kur harrojmë që duhet kemi ndjeshmëri ndaj njerëzve të cilët ne i kemi të zemrës, ndaj njerëzve që ne i dum shumë, e gjithë kohë për ta, si kur kjo dinamika jetës në ka kopë, se cilve përfytje dhe nuk përnalëshon. E vërtet është dinamika, mirë po unë mendoj që edhe njerës pak jënë matë qyditëshëm. Adin, është edhe për para njerës kanë punu, mirë po ta kanë hapë derën, kanë ftu në shpe. Tash, takimi botën kape, është me e letë, se vërtet tash njerës janë me orare matë gjata, edhe është shumë e kuptushme. Mirë po, unë mundona normalisht me gjithë kohën edhe me shku, me vizitu mamin. Tash kjo është 72 vjeqe edhe i falimderona shumë se vërtet nga ka dha një edukat, nga ka tërhek vrejtjen për shdo gjo. Ndoshta në atë moment duket kur je shumë e re ose thmi duket tu pse po ma tërhek vrejtjen për gjithë shka. Mirë po unë mendoj që ka pas drejt, se ato krejt regjistrohen. Krejt regjistrohen, sa i përket edhe punëve të shtëpisë, edhe pregaditjes, edhe këto duhet shtu për gjithë shka, po mendoj që ka bu shumë mirë, sepse kur t'i rinë thmijut gati edhe në atë mënyrë, mimi i tregu që ka duhet, që ka s'duhet, atërët, a i buhet edhe ma i mirë, i regjistrohen ato, se anë edhe nuk i bon disa vepra ose më ndi ka qenë sendi i par që nga ka thonë i ka pas do parime mos me gënyu, me qeni drejt, me qeni sinqert, që ashtu jemi eduku, tash s'po di. Edhe pse me qenë sot i sinqert në kohën që po jetojmë, është shumë e vështirë që është e vështirë. Shumë e vështirë, po për që ato po thomë s'po di, është po edhe unë e thmit, jo më ndu, ashtu mi eduku, po që po thua Adelina nuk e dija është e drejtë, në kohët sotit është pak... është e vështirë, për është dije, kam një bindje që e mira në fund triumfën, kështu që unë besoj që kësaj mirësie ja shojmë hajrin ndo njëherë në jetën tonë. Faleminderit për këto letra. Falenderojmë shumë si nënën ashtu dhe bëjtimin. Falenderojmë shumë, se ndoshta nuk tipët rasti, kështu me t'i thanë dikush krejt këto fjallë të bukra, si bëjkeni, si mami, kështu që mjaft edhe u preka, edhe u gëzova se janë njerës... Dhe kështu është shumë gjyshe. O jeta, shumë gjyshe. Asë njeri prej fëmijeve nuk janë orientu ka muzika, pavarësisht që janë rritë, tu i pas dujë muzikantë në shpe. Asë Rozofa nuk është që merët me muzika, po jo?
Rozafan, joas Rozafa zbëjkenin, ndigjojnë shumë muzikë. Kështu që edhe pse na jemi mere me muzikë edhe unë ndigjoj muzikë, ndigjoj normalisht ma shumë muzikën moderne, edhe për qedi, mirë po këta ndigjojnë muzikë, po dëshira për me umarë me muzikë, jo, nuk ka qenë. Nuk ka qenë e pranishme të këta. Jo, nuk ka qenë e pranishme, edhe pse Rozafa ka këndu, po bukur, po bëjkeni ma bukur, po unë e thash bëjkeni e ka synimin e sportit, futbolit, kështu që... Edhe ndështë ta i shojnë sakrifizat që përbalën prindrit duke qenë pjesë e kësa industrie. Po, sinqeresht është pak e vështirë, thash asni punë nuk është e lehtë, mirë po duhet ndështëta me pas një karakter s'pëdi edhe me dashtë që ditë shëmë, si s'pë thëmë të fortë, që me umarë me qëtë punën tonë. Mimoz, famat kam bëjt gjithë me këmbë në tokë, të pak të në kështu konsiderojonë. Asë njëherë nuk është, në falë nëse s'po shprejhem korekt, që ke marë malin, tash me të humë njerëzit lëku, me të humë respektin dhe njerëzve, ka qenë shumë rëndësishme për ty me erujt balansin në këtë aspekt. Adelina, une normal që une ko majt balansë, edhe jom shumë modeste, edhe mundona me krejt njerës, me pambarësisht qëfar profesioni, qëfar unë me qenë shumë e mirë, shumë, me i folë mirë, me përshëndet, se nuk po menoj që këtu të na është fama diçka që shumë e madhe. Ne ju e botërore nuk jemi, po edhe me qenë vëllë botërorë. Prapë se prapë jemi njerëz. Prapë se prapë ne jemi njerëz edhe duhet me usilë si njerëz. Kjo është veç një profesion yni. A jemi ftyra publike, a punojmë, qka do që punojmë. Oshtë tjesht një profesion edhe unë mendoj që ne jemi njerëz duhet me njerëz me qenë usilë shumë shumë mirë. Të këthejemi tek muzika, tek projektet muzikore, u publikuan disa këngë, si është Vera për ty zakonisht? Vera, Adelina ka qenë ma e qetë viteve tjera, unë e niko shko ku i thmive, me Rozafën kur kom qenë, kom punu ma shumë, Adin që shthuhet, me një, si as një, me dy, si dy qenë, është kjo një fjo. Një fjallë që ishe bërte. Po thua, bëhet shumë e vështir jeta me dy fëmijë. Po nuk bëhet shumë e vështir, po me një shumë akollaj. E kur u bëhet dhe bëjkeni, edhe thjesht, Adelin dojësha me ju përkushtu fëmijëve të mi. Edhe bona une një pauzu tërheka pak, edhe po më ndi u rikëtheva. Dhe ke bo mirë që jeri këty. Po, edhe ishë shumë interesant njështë ma shumë po të ljupshin kur ishen po. E pse s'po kënon, e këno, e pse s'po kënon, kështu që prap filova, është diçka që e du. Do t'ket ndë një këngë tjetër që do t'publikohet gjatë këtyre, gjatë si muajit të nëzit, apo... Si do të... Apo pas shtatorit? Unë mendoj që pas shtatorit, një kongë që do të realizoj vetë, jo në duet, edhe pas të jaj jo në programet e... E vitit ri. Vitit ri edhe që kështu me radhë. Po për pushime, a keni planifiku diçka? Po, unë e zakonisht shkojnë në Shqipëri edhe atje... Ri një tri avë, andoshta ma shumë. Ta më në pushim po bëjshë. Pushim. Thmit nuk nga vinë, nëjse bëjkeni ka angazhim, po asë Rozafa kështu që pas taj kur këthejmë, shkojmë diku me thmi, diku s'po di. Varet se ku planifikoni, edhe tash edhe që e fete thmis duhet me ungu, kështu që... Po, tash për herë dy duhet thmit mi pytë këta ku dojnë edhe ne me shkuat. Besoj që përgjedhja të në është e mirë. Po, gjithë se se. Veshleja u edhe besoja u plëtsesht. Unë ja u besoj. Falenderoj për zemërsisht që sot ke qenë në studio, këna si qdo herë me qenë pjesë e emisioneve që unë i realizoj dhe shumë dashni për ty. Une u knaqë, Adelin. Në aspektin njerëzor. Se ti ki shumë energji pozitive, që është shumë e rëndësishme, si kur të keni bashkëpunëtor, si kur të shkoni emision,
Une tash po e kqyri energjin, drejt me thonë dhe po bashkëpunoj me njerëz që po më japin energji të mirë. Kështu që edhe unë u kënaqa me ty, ty dëshiroj shumë suksese. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe një herë që ke qenë në studio. Tani dashur miq, është të kalojmë, është koha, më falni, të kalojmë tek Dori dhe rubrika e saj Gjurmë.